Kur të dridhet toka e të pëlcas qieli, kur do të dëshmoj toka hauna edhe djeli, kur do të dëshmojnë gjymtyrët e mija, sa dit e vështira do të plakët fëmija, sa dit e vështira do të plakët fëmija. Të merë trishtim me frikë nga të gjitha anët, a ditë tërë njerëzia ka me urin gjallë, nuk ke ku me ufshe, s'ke ku me shku, ky është mahsheri ku kemi me u të bu, ky është mahsheri ku kemi me u të bu. Prej Hazret i Ademit njeri u të par, deri të i fundit të gjithë kar me urin gjall, sa dit e vështir do të jetë gazem, denimi Allahut mirë atë që e pret, denimi Allahut mirë atë që e pret. Do të vijë gjenemi bashkë me zebanit, veç lejën e Zotit aj është duke prit, djeli për mbi kohë njerëzit të ndjerësitur, ura e siratit është duke i pritur, ura e siratit është duke i pritur, është duke i pritur. Oh, sa ditë të mërshme do të trondet njerëzia, do të dalë në shesh e gjithë pandrejtësia, jumë për atë që Zotit në dynja ju ka friku, Zotin në gjenet ka me gradu, Zotin në gjenet ka me gradu, ka me gradu. Vjen Resulin i lindriques për umetin ton ka me ndërmjecue, dhe në këtë dit, ditën e kiametit, gjithë do t'ken lakmi umetit Muhammedit, gjithë do t'ken lakmi umetit Muhammedit.